Për shëndetje në tema i radhës në kimi një mbëdhjet eshte alkanet. Situatet të në gjenit. Alkanet, hidrokarbure të ngopur me vetë të mlidhje kovalente një fishe. Temperaturat e vlimit të tyre rriten me rritjen e numri të karboneve. Alkanet në përgjithsi janë përbërje jo aktive. Rezultatet e të nxenit. 1. përshkruani lidhjet kimike tek alkanet. 2. Shpigoni vetit fizike të alkaneve. Tre interpretoni bashkëveprimin e alkaneve me klorin dhe reakcionet e djekis. Fjallët kyqe, hidrokarbure, alkan, reakcion djekje, reakcion fotokimik, reakcion zëvëndësimi. Nëse atomi karbonit në molekulën e hidrokarbureve bashkohet me atomet të tjera, me lidhje të thjesht ose lidhje një fishe, themi se është hidrokarbur i Ngopur, hidrokarburit e ngopura në të cilat atomit e karbonit në vargun karbonik formojnë në vetëm lidhje një fishe, quhen alkane. Shembuli mi thjesht i një alkani është hidrokarburi, molekula e të cilit përbëhet nga një atom karbon dhe 4 atome hidrogen. Hidrokarburi tjetër përbëhet nga 2 atome karboni të lidhura me lidhje kovalente një fishe. Gjdo atom karboni formon 4 lidhje me komponimet organike. Lidhjet e mbetura lidhen me 6 atomet e hidrogenit. Alkani me 4 atome karboni përmban 10 atome hidrogeni kurse alkani me 10 atome të karbonit ka 22 atome hidrogeni. Shohim nëse ka ndo një lidhje mes atomeve të karbonit dhe të hidrogenit në alkane. Nëse shumëzojmë me 2 numrin atomeve të karbonit dhe ishtojmë numrin 2, fitojmë numrin atomeve të hidrogenit në molekul. Prandaj, formula e alkaneve shkruhet në formën e përgjithshme, cënë H2N plus 2. Grafiku para qëtë mardhenjen midis pikave të vlimit dhe të shkryrjes të alkaneve dhe të atomeve të karbonit në molekulat të tyre. Shohim se pikat të vlimit dhe të shkryrjes të alkaneve rriten me rritjen e masës dhe madhësis molekulare. Në temperaturën e dhomës, alkanet të cilat kanë dhirë në 4 atome karboni në molekuli janë gaz e pangyurë. Alkanet që kanë 5-17 në atome karboni në molekuli janë lenjë e pangyurë dhe ata që kanë atome karboni në në molekulat e tyre janë në gjendje të ngurtë Alkanit që digje në të pritës oksigeni prodhoj dioksit karboni dhe ujë. Ky proces që oksidim ose digje e plotë dhe përdoret praktikisht për të ngrohur shtëpita dhe për të ngarë automjetet. Shumë energji vjen nga oksidimi alkaneve dhe produktet e formuara nuk janë toksike. Nëse për digje përdoret një sasje pa mjaftuesh me oksigeni, atë herë monoksit karboni në vend të dioksidit karbonit. Ky reakcion që e djegje jo e plotë dhe ky nuk është një proces i dëshirueshëm pasi monoksidi karbonit është gaz shumë helmues dhe më pak energji prodhohet nga ky oksidim. Nëse furnizimi me oksigjen është shumë i kufizuar, atëherë prodhohet karbon elementar dhe ujë. Edhe ky oksidim jo i plotë është i padëshirueshëm pasi prodhohet pak energji, për më tepër dyshohet se Karboni është kancerojen. Kur metani dhe gazi klorit përzihen në erësir, ata nuk reagojnë. Me gjitha të kur kjo përzjeri ekspozohet, në rezet ultraviolet një reakcion i vrullë shumë filon. Kjo reakcion i quajtur substituim, pra zëvëndësim, me radikale të lira ndoth në tri faza të quajtura. Një, fillimi, dy, shumimi ose vazhdimi dhe tre, përfundimi. Në fazën e fillimit, energjia e furnizuar nga rezet ultraviolet së shkaktojnë një ndarje simetrike të se cilës molekull të klorit në dy atome të klorit. Se cilin nga këto dy atome ka nga një elektron të pa qiftëzuar, këto që uajnë radikale të lira dhe janë shumë aktive. Në fazën e zhvillimit, një radikal i klorit së pari largon një atom hidrogeni nga molekula e metanit për të dhe klorur hidrogeni. Në këtë fazë të reakcionit, një tip tjetër reaguesi që që uajtë radikali metilit prodohet gjithashtu. Më pas radikali metilit largon një atom të klorit nga molekula e klorit duke produar një radikal të lirë të klorit dhe një molekul të klor metanit. Radikali i ri i klorit i formuar reagon me molekulën tjetër të metanit dhe kështu reakcioni vazhdon. Si rezultat, klori me metanin reagojnë për të produar klor metanin dhe klorurin e hidrogenit. Në fazën e vazhdimit, një radikal i posa produar reagojnë reagon me një molekullë për të dhe në radikalin tjetër reaguës dhe kështu me radhe kë tip i reakcionit, një si tip i reakcionit zingjirë. Faza e vazhdimit ndalon kur dy radikale goditen me styre dhe kombinohen për të dhe një molekullë. Ky hapi që uajtur fundor ndoth në tri mënyra të mundshme duke produar klorin, klor-metanin, ose molekulat e etanit. Gjatë këti hapi, të gjitha radikalet e lira konsumohen, pra reakcioni ndalon. Dhe të shtëpje ushtrimi 3, faqe 91. Faleminderit!